Ndërkohë, ministri i punëve të brendshme Gjelal Sveçla nuk do të shkojë sot në luginën e Preshevës ashtu siç ishte paraparë gjatë ditës së djeshme, kështu ka njoftuar për Klan Kosovën kryetari i Këshillit Nacional Shqiptar në luginë Nevzat Lutfiu. Ai ka thënë se autoritetet e Serbisë ja kanë ndaluar këtë vizitë ndonse agjenta ishte bërgati. Edhe ministri Sveçla ka njoftuar në rrjetet sociale se i është refuzuar vizita në Serbi pa asnjë arsye. Ai madje ka thënë se tani do të veprojnë me reciprocitet. Se Sveçla pritej të shkonte sot në Bojanos ka ora 9:30 ku të takoj me Lutfion, më pas edhe me lider tjerë shqiptar. Pavarësisht kësaj qasje